Ebu Hurejra radiallahu anhu kalzon të ders në gjami të pejgamberit sallallahu alve sellem dhe para se ta fillon ligjëratën tha, kam një porosi, ju lus juve të gjithve tha, nëse ka dikush në mesin e juaj që nuk flet, nuk ka muhabet, me ndonjë nga farefisi ti, tha lirish në del nga gjamia. Edhe po pret Ebu Hurejra, ashabi shtuar, që mësë te përmi ka trasmetu hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është Ebu Hurejra. Ebu Hurejra nuk ka pas shtëpit vetën, Ebu Hurejra ka flet në stret të gjamis, por kalon një trashigimit madhë, kalon një pasurit madhë, cila të jënë ato, cila është hadithet e pejgamberit. Prej Ebu Hurejres, trasmetohet prej Ebu Hurejres, Ebu Hurejra kush ka qenë? Ka qenë një dashamir që ka ndejtur mosë shumë ti me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por s'ka pas shtëpi. Subhanallah. Dhe një dit, kur ka para se të fillon ligjëratën, ka thonë ju lutem, nëse dikush në mesin e juaj nuk ka raportet mira, nuk përshëndetet së paku me selam, sil rahimeke velau bi selam, mbaje lidhjen me familjen tënde, me dashamirët tu, me muslimant, mos ma tepër me një selam o vllai dashur, me një urim të Ramazanit, me një urim, me një ngushëllim kur ka nevojë, mbaje lidhjen. Mos e kput, se kush e kput lidhjen me familjen e ka kput lidhjen me Allahun. Kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kush e ndërpret lidhjen me farefisin, ai e ka ndërpret lidhjen edhe me krijuesin. Andaj, vëllezër të dashur, u ngritni djalë i ri, dul prej xhamisë. Kanë qenë të sinqert njerëzit. Ka thonë Ebu Hurejra, në dale prej xhamisë dhe ka dalë njeri ju. Dolë një gjallë i ri. Mirë për këta nuk e banë me të ma, nuk e banë të ma dhe ki qenë ka e. Shkoj njeri ju. A dini ku shkoj, shkoj të halla e vetë. E kishte një halë, një motër babe. Shkoj të halla e vetë, selamu aleikum halla një me dashur, kure pa jo me sy, me lot në sy, tha, hajro birim, qka të gjeti? A di kur ma ke harru derën? A di kur së më ke vizitu? Tha po, e pranoj. Tha ko martët për shëndes. Tha pse, qka të gjeti? Ja të regoj rastin, fjallën e Ebu Hurejrës. U ullë ndeti pak. Tha izën. Tha do të shkojsh të Ebu Hurejrës. Shqy që sa kanë qenë të interesuar muslimante dhe muslimanet. Kjo motër muslimani i tha një pit vetë. Tha do të shkojsh të Ebu Hurejrës. Dhe do të apysësh ja Ebu Hurejrës. Përse ti urdhërove me dal nga xhamia njeriu që s'ka raportet mira me farefisni? Pse? Do në ta mëson këtë qështje. Edhe u këthi djaloshi, me të mbaruar dirësin e buhurejrja, ju afru djaloshi, dhe tha ja e buhurejre, une dola nga xhamia, shkova vizitova halën time, por ajo mala një porosi, të të pys ty, pse duhet të del nga xhamia, nga me gjlisi ytë, njeriu që s'ka raportet mira me farefisni? Tha Ebu Hurejra, e di pse o gjali mirë, se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, se Allahu Dhul Gjelal nuk lëshon rahmet në një gjemat, që një prej tyre nuk ka raporte me farefisni. Nuk lëshon rahmet. Në një gjemat, në një familje, në një shoqëri, që një prej tyre nuk ka raporte të mira me farefisni. Andaj, une kam frikë se me gjendje në dikuj që është në mesin ton, Allahu nuk lëshon rahmet. Tha Ebu Hurejra, prandaj urdhrova me dal nga xhamia. Shkon djaloshi dhe i tregon rastin halës vet, dhe mbeti kjo çështje pra e njohur, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka merhamet dhe nuk lëshon Zoti rahmet në një xhamat, në një familje, në një shoqëri, ku dim musliman nuk folin mes vet. E sa musliman, sa qift musliman mund të gjejmë na që s'folin me zvete? Sa musliman mund të gjejmë na që me vlaun e vetë nuk flet? Sa musliman mund të gjejmë na që me vlaun e vetë është në gjyqë? Sa musliman mund të gjejmë na që Ramazane, Bajrame nuk flasin me zvete? Madje që është ma keqë, që njoni kur ka ndru jetë, vlaj vetë nuk i ka shku në gjenasi. Edhe i ka thonë, pse o vla nuk erdhe në gjenaze, tha ma ka ndalu bashortje e vla u tim, ka thonë ti skeq ka lip në gjenaze. Kështu raport, pse i them të fjalë, ndoshta duket pak jashtë temës, po shpirt nishtë o vlezër të dashur, pasi që ju duam
për hirtë Allahut, ju duam për hirtë Allahut dhul gjelal, dhe ato që ka e dum vetë vetës, ja u dum edhe muslimanve dhe duhet ja u dum një një qetrit, dhe ta këshëllojmë një një qetrit në punë të mira, ta ndalim nga e keqja, dhe do t'ishte porosia kësaj dite, që eventualisht nëse dikush nuk ka raporte me do një antar të familjes, ju kisha lut që me dalur për xhamie, mos më tepër një telefonat, eselamu aleikum, vlaj dashur, kështu adin, sinqerisht për ju them, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kur di musliman nuk flasin me vete, ma i miri tyre është aj që jep selam së pari, aj që jep selam së pari, lej arsyje tua, lej arsyje,